Galauri, Galabri, Mbreti Ilir që udhëhoqi Taulantët në Mesjetën e Shekullit të VI para Erës së Re. Në perandorinë e lashtë romake dhe ilire, historia ka treguar për disa udhëheqës të shuar ilir që luftuan dhe udhëhoqën komunitetet e tyre në kohën e pushtimit romak. Njëri ndër këta udhëheqës ilir ishte Galauri, i njohur ndryshe si Galabri, një figurë e ndritur e periudhës së Mesjetës së Hershme. Galauri lindi në mesin e shekullit të VI para Erës së Re në Iliri, në atë që sot quhet Shqipëri. Ai ishte një burr i guximshëm dhe një udhëheqës i fuqishëm, i cili udhëhoqi fisin ilir të Taulantëve në një periudhë të ndërprerjeve të marrëdhënieve miqësore me Maqedoninë, një nga perandoritë e fuqishme të kohës. Në vitin 691 PS, pas pushtimit të parë ilir të Maqedonisë, iliret u gjetën në një konflikt të ashpër me Maqedoninë, pas ndërprerjes së marrëdhënieve miqësore. Në këtë periudhë të vështirë, Galauri udhëhoqi një fushatë ushtarake kundër Maqedonisë. Megjithse kjo fushatë nuk arriti të pushtonte vendin e tyre të ngjarjes, ajo tregoi guximin dhe vendosmërinë e ilirëve për të mbrojtur tokat e tyre. Në një nga betejat ndërmjet Galaurit dhe Argeut, sundimtarit Maqedonas, historiani Polieni tregon për një veprim të guximshëm të ilirëve. Ata paraqitën virgjëreshat e tyre, parthenoi, me kurora në kokë dhe thyrsat në duar, për të treguar se ishin gati të luftonin deri në fund. Ky veprim i ilirëve i trembi Maqedonasit dhe ata u tërhoqën. Megjithse pushtimi i Maqedonisë nga Galauri përfundoi me një dështim, ai mbetet një figurë e rëndësishme në historinë e ilirëve. Ai tregoi vendosmërinë e tyre për të mbrojtur tokat e tyre dhe për të përballuar sfidat e pushtuesve të huaj. Më vonë, udhëheqja e Galaurit u pasua nga disa udhëheqës të tjerë ilirë, si Filipi I i Maqedonisë, i cili bëri një përpjekje të suksesshme për të pushtuar këtë territor. Megjithatë, figura e Galaurit mbetet e rëndësishme për kujtesën historike të ilirëve dhe luftën e tyre për liri dhe pavarësi. Referencat: Polyainus, Stratagems of War, Books IV, Ares, 1994. Strabo, The Geography of Strabo, Volume I, Hergebon, 1892. Tabanes, Pere, Taulanti, Brils New Poly, Vl. 14-2002. Jaupaj, Lavdosh, Etudes des Interactions Culturelles en Aire Iliropirote du V. Au I. Sitle Av. J. Sa, Tez, 2019. Ky artikull përfshin një pasqyrë të shkurtër të jetës dhe rolit të Galaurit në historinë ilire të kohës së Mesjetës së Hershme.